Liderët politik të vendit më sakt, kryeministri Zoran Zaev dhe krerët e Alternativës dhe Aleancës për Shqiptarët Afrim Gashi dhe Ziadin Sela në një takim të përbashkët pritet sot të harmonizojnë qëndrimet për dy çështje të cilat në esencë përmbajnë elementin e humanizmit, por asesi të jetësohen nga shkaku i pengesave që u avën politika dhe si të tilla përmbajnë peng njëra tjetrën. Bëhet fjalë për dy projekt ligje, ai për pakun e pestë ekonomike dhe ligji për shtetësi, njëri propozuar nga pushteti dhe tjetri nga opozita, që tashmë është ndërruar në një nyje gordiane që me urgjencë e kërkon kompromisin e shpejtë dhe të përhershëm mes palëve, nga shkaku se vonesa përmban peng fatet njerëzore. Mira punëtorëve në hotelieri të punësuar në qendrat e fitnesit dhe bizneset të ngjashme presin në ankth se çfarë do të sjellë takimi i liderëve politik, por jo nga prizmi ndjekësve të zhvillimeve politike, por nga shkaku se ky takim pritet të rezultojë me zhbllokimin e kuvendit, i cili do të duhet të miratojë pagun e pestë ekonomike, që mes tjera është parashëh edhe pagat e punëtorëve në sektorin privat në kohë pandemie, që në fakt determinon të ardhmen e tyre afariste. Nga këtu të dhënat e lartë përmendura do të duhet të shërbejnë si një udhërrëfyes për klasën politike në vend, se paraqet një imperativ kohor të zhbllokojnë kuvendin, sepse tashmë rreth 6000 punonjës në sektorin e tekstilit janë detyruar të pushojnë nga puna, gjë e cila i kanoset edhe sektorit hotelierik, i cili me një vendim të qeverisë mbetet i mbyllur të paktën deri më 20 prill bashkë me palestrat. Paralelisht me këtë, edhe ligji për shtetësinë ngërthejnë në vetë aspektin human të trajtimit, pasi mungesa një shtetësie bën qytetarin jo ekzistent e diskualifikon nga tregu i punës, ndërsa mungesa një sigurimi shëndetësor i pamundëson qasje në shëndetësinë publike. Për mungesën e shtetësisë ka folur edhe Departamenti Amerikan i Shtetit, që bën me dije se çështja nuk duhet të shpërfillet. Në një raport të publikuar, Departamenti Amerikan i Shtetit u referohet shifrave të ndryshme të publikuara nga UNHCR, nga pushteti dhe nga opozita, megjithatë thekson se vendi nuk ka mekanizma për të zbuluar njerëzit pa shtetësi dhe për të mbrojtur ata. Rrjedhi mishtini aksioni ekonomik anti-Covid dhe ligji për shtetësi janë dy imperative që nuk don kompromis, në kuptimin se propozuesit nuk do të duhej fare të negociojnë përjashtimin e mundshëm nga agjenda e negociatave, por se të dyja kërkojnë arritjen e një kompromisi që me automatizëm do të zgjedhë dy çështjet në të njëjtën kohë. Takimi i Zaevit me opozitën shqiptare pritet me shumë optimizëm, ndonëse ditë më parë një burim brenda koalicionit nuk ishte edhe aq optimist për një epilog përfundimtar nga takimi sotëm. Në parim, qeveria do të propozojë zgjidhje të ligjit aktual me dispozita të reja të përkohshme, të cilat do të vlenin së paku 6 muaj, me qëllim që në këtë kohë të përfshihen ato qytetarë të cilët janë në vend dhe janë pa shtetësi. Në këto dispozita kalimtare do të përfshiheshin edhe shumica e amandamenteve të propozim ligjit të koalicionit AAA-AŞ, por në esencë koalicioni AAA-AŞ do të jetë këmbëngulës për zgjidhje afatgjate ligjore dhe jo me dispozita kalimtare të cilat do të skadojnë për shkurt kohë. Tha burimi brenda koalicionit opozitar shqiptar.